5 maj njësot si dita dëshmorëve. Në këtë kuadër, si çdo vit në mauzoleumin e dëshmorëve janë zhvilluar homazhe. Në ceremoninë solemne kanë marrë pjesë titullarë të pushtetit vendor, deputet, veteran, nxënës të shkollave të qytetit. Fjala në rastit të mbajtë drejtori i arsimit, kulturës, rinisë, sporteve dhe komuniteteve fetare pranë bashkisë së Durrësit, Adrian Gura, që vlerësoi rëndësinë e kësaj date unifikuese në historinë e popullit tonë. Jemi mbetur sot këtu për të përkujtuar si çdo vit 5 maj, ditën ku secili prej nesh përulet me respekt të thellë ndaj aktit heroik të rënëve që dhanë jetën për çlirimin e atdheut. Kjo ditë vjen në përkujtim të 80 vjetorit të rënës heroike të qymit Stafës, një për figurën më të rëndësishëm të mendimit dhe veprimit përparimtar shqiptar në prag dhe gjatë luftës antifashiste nacionale shqiptare. Në ditën e rënës së tij kujtohen dhe nderohen të gjithë dëshmorët e atdheut dhe 5 maj është pavur ditë e dëshmorëve. Gjatë 34 të fundëve, ngjarjet, personalitetet dhe datat historike janë vënë në dyshim e janë kundërshtuar shpeshherë politikisht. Por ditën e dëshmorëve, që i ka rënë 80 vjet më parë, që ishit vetë pjesëmarrës në një luftë të drejtë, dhe ju që kishit vëllezërit dhe motrat në luftën antifashiste dhe ja falën jetën atdheut të tyre. Jemi krenarë sepse një brez i tillë faqebardhë fitimtar vjen vetëm një herë në epokë. Ne nderojmë sot antifashizmin historik, që mbetet përjetësisht i lavdishëm në histori, ndaj vizita jonë e përhershme këtu është një ritual i gjallë, jetësor ndërimi dhe adhurimi për ditë që fillojnë veten dhe jetën e tyre për atdheun. Nderim ditës së dëshmorëve. Në ndërim të të rëndëve, të pranishmit kanë vendosur kurora me lule, duke parakaluar për para plakave përkujtimore të heronjve dhe dëshmorëve të Durrësit.